Ka qenë një sektor gjithmonë i rëndësishëm, por që ishte i lënë pas dore për shkak të pajisjeve. Pajisjet ato vinin nga 35 gjerë, në fillim viteve 50, kohës Gjermanisë lindore. Tani në sajt të një fond, të një financimit të mirë të bashkimit evropian, kemi laborator nga më moderne të besoj në Evropë, që shtron nevojën e specializimeve, sepse tani jemi papritur në kohën postmoderne gati me pajisje të tjera. Por që është një laborator që ka asetet jashtëzakonshëm, ka disa nga punojësit më të talentuar të bibliotekës. Që janë vërtet mjeshtra të punës artizanale, të cilët unë dëshiroj gjithmonë t'i falenderoj, sepse janë përgatitur në 10 vjeçar. E kuptoj patjetër, është përvoja ajo që dikton, teknologjia vjen pas përvojës. Përvoja, pasioni dhe që të them diçka, është nga ata që po përpiqemi shumë që të rritet të shpërblimin, sepse ka mbetur për një histori të gjatë sektori punonjësit më pak të paguar dhe me propozimin e re që kemi bërë tani qeverisë në organogramën e re të bibliotekës, kërkojmë të rritet sepse e rëndësishme jo ata që janë aty që kanë mbetur. Problemi që të ketë një të ardhme, që të ketë të rinj. Që të vinë të rinj. Qendra Sotrikolloa ka janë restauruar 600 libra. Viteve 1800-1920, me sa di. Është ka qenë një projekt i cili ka nisur 12 muaj më parë, apo jo? Shka, a është vazhdim. Sepse restaurimi librave është kjo vazhdim gjithmonë. Të një bile kemi kryuar një sektor të ri, që sektori verifikimit, inventarizimit, cili ka dhe për detyr pikrisht gjithë kohës të gjurmoj librat ka nevoj për ndryrje. Tani ne kemi duke bërë disa projekte të veçanta në varcidet të funksion të projekteve që kemi. Në muaj shtator, bibliotekat organizoj një event të rëndësishëm, mjaft të rëndësishëm, sepse aty ka një sër koleksionës që janë të ralla me vlerë universale. Një pjesë e tyre u për herë të paru të shfaqën në 100 vjetore, por është e një pjesë e vogël. Tani në bashkëpunim me Institutin Italian Kulturës dhe me një nga bibliotekat më të rëndësishme në Evropë, Marçana, në Venecia, të kemi një ekspozit për koleksionën veneciane të bibliotekës kontë. Koleksionën veneciane, Venecia ka qenë për një kodë gjatë qëndra e kulturës në Evropë. Dhe është një vënd që përshonë dhe libret e partë të Pjetër Bogdanit, të libret e historisë të Barletit, janë shtypur aty, por ka libret që s'kanë bëjndosha me Shqiprin, po që janë të jashtëzakonshëm. Kjo sektor është duke punuar dhe për preketit e kësa ekspozite, duke parë një gjithë të antikuar, libra që mund t'jenë 500-600 vjetë të vjetër, duke i restauruar, është një punë magjike të shohës, sepse janë libra që i kanë një rezistuar kohës dhe që ajo punë e atyre duarve të më nështë ka gjërat që unë e ka me shumë pasion, ka një gjithë të re, sepse është një gjithë aftësia njërzore, një që tjetër është teknologjia. Kemi një gjë të re që më në fund të siguruan dy bursa studimi, kualifikimi në Bibliotekën Kombëtare të Francës për dy nga punojseve në nëndorë të shkojnë nga që të sidomos të mësojnë përdorimin e këtyre makinereve të re, aparaturat të reja që janë një ap i ri në përsa të konservimit. E kuptoj. Ka kësare ende të pa trajtuara, pra të konservuara, të ruajtuara, por ende të pa restauruara? Dhe qëfar mund të ketë në këto fond? Ka mjaft libra, sepse biblioteka është me milionra njësi. Ka mjaft, për shumë një nga libra të fundi që ka restauruara, është një libra që është për masa shumë të mdoja. Është nga koleksionet e artave të një kartografe më të famshëm të 1600-ës të botës, që është një murk venecian. Dhe aty nga shumë faqe shumë të dëmtuara dhe është duke bërë një punë vërtet e mrekullueshme, sepse duhet të ruhet originali për njënkësit të ruhet e artë me atyre, sepse këtë bëshme me letra që janë shumë të brishta. Ka sfida. Sfida repar është që të gjitha të gjërat që janë aty të dalin si përfaqe, sepse janë për... Shqiptarët duhet të dinë shka. Dhe në këtë mënyrë të kuptohet dhe vlera bibliotekës dhe nevoja për të bërë sa më shpejt një investim për një bibliotekë re, që është i domosdoshmëri. Kemi këtë venecianen, të kemi së shpejti një ekspozit po të madhe me koleksionet bizantine,